Shpi, Zoti Vasili, për shëndetje, falem dhejit që jenemi në sonde. Në shkënajsi. Si pas që cilë është arsuja e shtimit se ka i klartë numit personave të prekur me Covid-19 në vendin tonë, qëfar nuk është bërë si që duhet, pasi duke të qartë që ditë shka nuk përshkon? Për Kje pytje, shumë impenjative, penjë pytje juaj, pasi minimalisht kërkon një analiza dhe kjo është e pashmaksme, por njërë telegrafike, pra të qëndojnë momentet kërësore, është sot ne ecim në pasojet e një situatet menagjuar pa kriterë shkendësore, pa qëtësi profesionale, të ngarkuar shumë me, me politikë nga në qeverisë, dhe duke ju kundërvën në mënyrë, të thosha unë me i kurajo të të shmëndur pëse jo, edhe atyre të cilat uh, organizatët për në votore shënësis ka qërë shumë i qartë. Pasi, së pari, u refuzua në vetën e parë nga Kryeministri testime, masat mbrojtë si që ishin garzat, për, maskat për cilat flitet gjërësisht nuk u përdorën, ishte Kryeministri vetë i cili tha nuk duhem përdorën, së treti të gjitha strukturat kapilare të shërbimit, shëndetit publik, epidemiologjis, kujtetit parsor, mjekët familjes, u lanë jashtë betejes dhe u përqëndruan të 127-a, fondet edhe ato shumë të pakta dhe sot e dite u vund dispozicion një muaj gjusë me mtej nga pandemia, në politika e mbjëdës kufive ndodhi me bones, dhe të gjitha parere mrimet për të dalë për para pandemis, pasi një talim fëqinje situata po preqipitante, u refuzuan e nuk u morën parasysh. Pra kemi 5-6 momente kyqe të në cilat u abuzua profesionalisht dhe u abuzua politikisht, në që të cilat në abuzon të vuajmë pasojet e një situate e cila është kaotike dhe jashtë ashtë kontrolit. Dhe ka që ashtë i mjaftushëm numri i tamponve që po kryet aktualisht, ka denoncime nga qëtarë shumë cilët pretendojnë se nuk janë marë pra tamponët? Shikoni e... të themi diqka. Këto po a them ju si politikanë dhe duhet të mirë kuptoni një mirë të prerë që nuk jam këtu në emër të politikës, absolutisht, asin se konë. Do t'a bëj dhe si politikan, kur t'a kërkoj. Tu jam në emër të tre dekada e më shumë, afrikate dekada, që merën pikë me këto punë, me këto qështja dhe shumë propozime, sugjerime, këshillat mjetë nuk kanë pasu të bëjnë fare me politike. Ka pasu të bëjnë pikërisht kur flisja, kam bërë prodhuar shumë video nga, nga shtpia, ndim për këta, që të mos vinim në këtë situatë. Jemë përbalur me arogantës, shumë herë në vetë parë në ashtë përgjigjur kreministri, unë nuk e kam tuar kur që si kreministri mund përgjigjet mua, kur kreministri nuk kupton nga gjyzanatë. Përsa unë jam profesionistik se e fushë. Politika është një qështë një, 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 qësh, një punë me cilë jam të, një takuar një jetën ti me rrugës sipër. Dhe, thë një gjithë kjo, ju e kuptoni tashmë që edhe kur kej instrumenta dhe mjetë me bollëk, por kej humbur momentumin, tashmë situatën e ndjekti nga pas dhe nuk i del ti për para situatës. Në pandemit do të thot ti dalësh për para situatës, që ta vërsh kontrolat të. Pra atë që thonim të simi gjërë, për të pasur sa më shpejt një orë vatrat, eliminimin dhe e, eliminimin e tyre në ko, ishte pikrisht për të mosarë në këtë situatë, ku tani mbreti i, i kërë fjale është kaosi. Sot të rase do të kishim pasur, të gjohë ministri që thotë kemi 90.000 tampon, bukur shumë, për nuk kishë nevojt, mund të kishim pasur 30.000, kur ju kërkua në, në javët e parë, mëjt e parë të par, par pandimis, do kishim i kontrolë shumë më të mirë të situatës, E nuk do e kishim situatën nga kontrolë. Sepse s'pati një numër më të lartë kontrolë është gjatë asaj kohë, kur ishe situatë në kontrolë. Sepse, sepse, u kërkua qartë që blini tamponë, blini respiratorë, blokoni kufit, kënë masat dhe vendosin shtetin parësorën punë. Asnjëra njëra për tyre nuk u zbatua. Kujdesim shtetor parësorë unë në vizje një muaj e ca më brapa, fondet u dha një muaj e ca më brapa, ju dini që tenderet për dhe respiratorit, tampon, u hapë një muaj e ca më asishe shpallu gjithë në pandemisë, shumë vonë për një pandemi. Javët, ditët janë të shmuar në një pandemi, jo javët. Po ndërka u morën masa për ndalimin e eksportimit së, apo nëzirësh e ashtë teritorit mjekësore? ne nuk ishim që pa miksore dhe gjerim e shtetë, ne nuk prodhëm pa miksore. Te duhet kishim masa për të fudur pa miksore brënda. Ne bëm uh, gabimet të tila që ishin trashanike, sepse ndoqen një politikë ku vizimesh, jo ne, qeveria, e cila nuk ishte nuk bënda, s'kishte asin sens profesional dhe logik. Ju dini shumë mirë, tu e bërë këtë pyte publikisht. Cilit model i një gjanë, blokimi shqiptarve dhe e në orën 11, dhe e në orën 1 të drekës, apo dhe orë në orën 5? Nuk ishte asin model të njashëm. Qfar bënd Shqipëria? me mundin e kreministri. Sepse profesionistët unë e kam qartë që asë nuk i ka dëgjuar gjuar njëri. Dhe i nërën 5, kur përgumbullimit ishim më të mëdha, Shqipëria ishte hapur. Dhe në bjullë i nërën 5 e mbraba, kur qërgullimi rallohet. Qëfar du të thoshtë e kjo? Kjo ishte në ndimë të pandemis, apo në dëmë të saj? Ishte në ndimë të pandemis, të përhapje saj. Pra, zdo element, dhe kur u propozua në skema tjera, kufizime tjera, logike, në komë të shkurtër dhe efektive. Dhe testimi, Do në bënin, do në bënin, që ta kuptojnë qytetarë që në ndjekin. Do kështë shumë qartë se si shkom pandemia. Sepse ju sot keni të një gjë dhe e për cilin vazhdimisht. Ta thonë fajnë e ka populli. Keni gjuar vazhdimisht. Pak ja, për rrëth dy muajt, sa thoshin që falim derit popullit. Kur ga bon populli? Populli nuk ga bon as njerë. Ga bojnë ata që u theqin ga mimisht populli. Në rrasin konkretës për pandemi. Gjdo ndothë, popullit të, të tërë, ja shumë popullit në botë, nuk është vetëm popullit shqiptarë, I, i, i përfshirë nga pandemija, janë 168 vënde në globë. Të tërë testuan, kryuan kurbën e pandemisë për të kuptuar si shkon, se si u rritë kjo pandemi, dhe të kuptoni si, si do dilej. Tashmë Italia është të hapur, apo ja? po nuk ashtim të rasteve. Pse ndodhë kjo paradoks në Shqipëri? Kur në ne lëshim, kishim shumë pak rasteve. Po si ka mundësi që në gjithë Europën, që pati probleme shumë të rënda Italia, Spanja, Franca, Gjermania, këtë doni, patëm pikun, pra kur ban një dhe kur dollën, pra që ishte dalje reale, fillon të bini në rastë. Shqipëria thot, dhe mua vjen më razë kërë gjë nga disa profesionistë ta ka përruar qeverisë, me vjen kënë që pëjtë konsiderojë të tilë, duhet kënë turë për ato që thonë, që thonë me qënë se u hapën, të ashtë i të shtohen. Jo, jo, hapja ndodhë, ku rastët në mënyrë të qëndrushme ka në një rënjët pak thimë. Dhe pytja është për para gjithë profesionistëve, edhe para kërëj ministrit në do, studio e orë njëzit, për se që u hapën nuk kanë shtimë rastësh. Që Shqipëria? Rasti vetëm në globë. Kemi është një koronavirus i vepro vetëm në Shqipëri. është një realitet këtu e që se giston. Jemi ekzemplar të e, e botës. Jo, mor, jo. I një të koronavirus kërë në Shqipëri, por i pahetuar jetuar epidemiologikisht, e pa vënë situanë në dispozicion, dhe mbetur vetëm me deklarime, për fatë kekë shumë mjekës që sishin as profesionistë fushës. As profesionistë. Ne kemi një komitet të ekspertës, që dhejtojt nga një një gjësështë i fushës, dhe në tërë komitet të ekspertëve, ka pasu një epidemiolog të vetë. Kuptoni? Dhe shumë kolegë të nëruar infekcionistë nuk janë epidemiolog. Kjo kërkondi një të profesional epidemiologik me tëra skemën që i takon në sajgje. Pra që që vuaj me pak fjalë, për të marë në kohën, një pafundësi veprimesh a logike ku politika foli e sforën profesionistët, në bënë që qytetarët vujnë dhe Shqipëria për fatë kejtë jetë izoluar si besoj si ndofta si asë një vënd tjetër. Unë do doja t'i këthesha situatës aktuale lidhur me testimet. Në fakt, përqinja persona pozitiv e, të cilët e rezultojnë nga tamponët e kryer është dikuke 15% e 25%. A të regon kjo shiver se numërit tamponëve du tjetë me i lartë? Dhe shkosish si pasur që qeveria nuk kryen më shumë testime me tampon, bra? Kjo si shë probleme. Qështë e shumë e thjeshtë. Kur ke një skem të qartë, që shdo të bëshë, Pra ju përthoni që nuk ka farë... As... Sigur që s'ka, është një... është një, Thash, për para pak minuta është ju thash, po në nga pas pandemija, nuk është më që jetë ti që e kontrolon situatën. Kur dhe situatën në kontroli, mund të duken, e testimet mund të duken pakta, e të pa mjaftushme, mund të duken që teston më shumë nga është duhet një vatër të saktuar, ndërko që vatër tjera të humë nga kontroli, pasi skema e kontrolit edhe jetimit e binologik të teritorit, ës sepse krye fjarën e morim improvizimet e tre muaj radhësi. Ju e dini që ato urdhët e mbydhës në i merin Facebooka në krye ministri. Po kjo s'mund në dohtë kështu. Kjo po ju them me, me përgjësi profesionale, jo politike, po profesionale, nuk ka pas një pandemi të administruar në këtë mënyrë në historin e bëndëgjisë të Shqipëris. Shqipëria nuk e ka pandemi në parë që shikon këtë, ka parë pandemi në gripit derit, jemi përpjasur me vlajnë e koronavirusit, sarsin në vitin 2002, 2003, që dhjetë se që pasoja kishe, kemi përplasur në epidemisi poliomiliti, vrastare, sa s'ka ku dhe më, dhe plot të tjera që s'duat i përmënd këtu me rratë, të cilat ka qenë beteja fituara, po ka qenë betejat të fituara, sepse skema ndjekës ka qenë shumë i qartë, të tër njështë dhe kualifikuar ka qenë në punën të rrenë, ka mbizotruar dhe ka vendosu zëri profesionistëve, asë njeri politikës. Ju sot, po të hapë në gjithë rekordet tuaja dhe po të hulumtoni si gazetarë, do të gjeni që deklaratët e gjithë kërëministrave, të majtë apo të djathë, Për qështë e pandemis, kanë qenë minimale, minimale, dhe kanë qenë në kohën e vëndin e duor. Dhe unë është vëndi për ti vlerësuar gjithë kërë ministrat që kanë kaluar vëndin, pasi më ka qëlluar që profesionalisht të kem të bëj me të tërë në situatat tila, dhe nuk gjëjt dhe të dohët një të dytë, që të ketë marrë një pozicion të tjilë, të shtëmruar, të gabuar, e të ketë influencuar në mënyrë negative në përpëllimin e pandemis. Asë njëri tyre, i majtë apo i djathë qoftë, sëpse njëjarët e kejë përpëlluar dhe kojë në të shkuarën, ju kujtoni, dhe gjithë, por se cili, kërë ministri kanë ndëjnë qëndrua në vëndin e ti, dhe profesionistit kanë marë ata situatë ndore, kanë udhequr, dhe i kanë fituar këto beteja me sukses, sepse faktet janë të tila, aqë të tila, sa që ju nuk i kujtoni si evenimente e më trajgjike, pas janë kaluar me sukses. Ndërsa këtë pandemi, të gjithë ju, ju, fmi, tu e gjithë, do të ambani më të shumë gjatë, pas ishte një kalvar, i cili u zgjatë mësë të tepërbi, ndërko që ka pushuar dhe situata, në Italif që një që një situatë trajgjike, tragjike mund të quaj pa e përruar, apo plotë vëndë të tjera të europiane, shumë milionëshe të cilët harritë të kalëdojnë të hynë dhe dalin nga pandekë nga pandemija. Dhe ka që për të folur pak edhe për që sotën duke si kur e shkëtyrë në vatërën më të rretë për apjes virusit, si pasi është nuk janë sbatuar masat në drejtim të... Absolutisht, jo, e tërë që ja, do të rritohë e tërë asin njësi me risk epidemik maksimal, pra jo vetëm infektivit pa tjetër infektivi kështë e një risk. E tërë, i tërë ambjenti që su, si cili është një ambjent i kufizuar, i shtirë një si përfajt kufizuar, me dëndësit madhë të vizis personave, duhet si të ajtuar si tjilë. Duhet të mbytej në kuptimin më të mirë të fjales me mjetë e mbrojtëse, të, të gjitha lojeve të formave, dhe se cili personel që në tësorë, duhet të ajtuar me të gjithë në mënyrë si shtë punojësit në infektiv. Fakti që një kolegë, uh, humbet jetën, inderuar i profesor Jaran Pushi, një dhimbje pa fund për gjithë ne. Në një njësi, si që është djetë spitali, si mundë, që është spitali, doktor, profesor Pushi ishte hematolog, pra mundë në zëmën e që suf, fletë vetë për gjithë gjithë të tjera, pa folë për të infektuarit të tjera. Ju keni parë në njësi të urgjensës që suf, me vjetë e mbrojtë minimale, me asgjë, unë kam arritur gjëj idiotësira që mjetët maskat mund të bëhen me, me qaqafë, mundë pritët një robë, po e duhet heqim dorë nga këto, këto, këto idiotësira profesionale, se përse marrë njerëzish. Në, në për t'i hequr halën qeverisë tonë, mund të marrin qarqafët e të presin e të bëjnë maska. Po këte janë turpe të patë Pse? Sepse kjo kërkon maksimalisht mjedhe mbrojtëse, për zbatim regullash dhe kjo është një epidemi që përbalohet. Në momenti që ti që donë në këto, sigurisht paguan fatura shumë të rënda. Fatura të rënda dhe tragike. Por ama, që fa ndodhë? Që fa ndodhë? Që fa në fund Masat mbrojtse, distanca, maskat, po mixor, Që fa ndodhë? Që fa ndodhë? Që fa ndodhë? Që fa Si do të, do të, do të, po si duhet të jetohet? Po gjithë personeli miksor. Ju shikon një geografia rasteve... Normalisë ge, duhet të kënë masa ekstra. Po geografia, të... geografia e tërë tërë është në tërë teritorin. Me qëfar lufton shteti? Cilë është ushtëria shtetit? Ushtëria shtetit janë 20 e ca mi të shnetsis. Ta 20 e ca duhet kenë mat, të kënë mjetët mbrojtës e tyre. Kjo është ushtëria me cilë përbada shteti. Nuk lufton ju. Ju keni bërë një mision të jashtë dhe konshëm, dimoni me informacionet të uaj. Po s'jeni si ju a gjithë Pra ne, a është një qëndër shnetësore, apo është diku tjetër, të gjitha dhe edhe motivimi. Kjo dini që vetëm disa mjek në infektiv marrë një pak motivuse. Mirat tjerë, qindrat tjerë, edhe një qëndër spitalore universitare, nuk, nuk paguen nga qeveria. Nga cilë e qeveri? Tu do shkëpu të mi nga profesioni, do i kthejmë politikës. Po si ka mundësi që ne edhe në rishikim në ju e pat që 50 milion euro shkën për paguar koncesionet, dhe në budgetin e ri të rishikuar, nuk ka një lek për shëndetsim. Po si ka mundësi? Të, të tërë kjoj personel që po humbasin jetën duke që një është infektivit, e rezikohen një është infektivit, e janë infektuar, nuk marrin në asin lek, nuk janë të rezikuar, për këj kurse në paratë këj qeveri, koncesionet i paguan, nuk i prek, qytetarve leket u a merë një për një, po këci, nuk ka nevoj mjekët për elegji dhe për spote që flasin për heronjë dhe u bje violinat për balkone. Duan mjetë e duan edhe stimulimin financiar që të bëjnë një punë shenë pasi përbalojnë edhe 16 dhe 18 orën ditë. Ka për që nuk arindot të shkojnë në shpi. Dhe kërkojnë minimumin e gjerave, të mbrojnë një dhe të kënë të ardhurat e dura për të përbaluar gjithat nga rkes pune. As këtë nuk e bëjnë. Po përse ka nevoj për deklarata, po për qafime, apo për status e në Facebook që shprejmë kje qarin e marrë dhe të humbjes jetës. Po s'ka nevoj për këto hipokrizira. Unë gopën me hipokrizira dhe përse një mjekësartë. Zëvi Vasili, unë do doja shumë të avionim këtë bisedë, por në fakt jemi drejt mbylljes. Unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë, ishte knajsi, le që pësëm që kjo situatë përfundojë sa më shpeti dhe mundur të merë masat e dura në këtë o, drejtë. Por sigurisht që unë, unë besoj që jo situatë do ka përcet, sepse nuk ka situatë që tjetë fatale dhe pa ka përcim. Por mund të kishën kursuar shumë, shumë, shumë kotë shmuar dhe kjo agoni dhe të ishte shumë me shkurë të së